një universitet italian dhe një tjetër kroat, konkretisht Universiteti Ferrara i Italisë dhe Universiteti i Zagrebit, kanë bajtur para pak ditësh një konferencë ndërkombëtare në cilën kanë marrë pjesë profesionistë dhe personalitete nga vende të ndryshme të botës, kryesisht nga Evropa, që kanë diskutuar për arkeologjinë dhe kohrat antike. Atje është folur edhe për Kosovën, sepse ka pasur një kosovar, por a ka përfacuar më të vërtet Kosovën dhe a ka qenë i vetmi shqiptar që ka marrë pjesë atje, do të kemi mundësi të flasim në studio për të kuptuar edhe për vetë kumtesën e profesorit Naser Ferri që ka pasur mundësi të shkoj atje në Zagreb. Profesor, mirë se erdhe, faleminderit që je sot me ne. Mirë se vije, faleminderit për ftesën. Është kënaqësi. Profesor, ju kam përshtypjen se keni bukur shumë lidhje me Kroatinë. Mos gabosha keni studiuar atje dhe i mbani këto relacione me kolegët tuaj. Cilat janë lidhjet për te vetëm kësaj që po e them unë tuajat me Zagrebin? Unë kam lidhje në barë Kroacisë, dhe më thonë, kam fillu studimet në Zare, kam bo një semestrë, më dhe i kam kalu në Zagreb. Aty e kam kry fakultetin, studimet post-universitare, dhe më vonë, dhe më thonë, jam dërë ata student të rallë Zagrebit, i cili nuk i ka shkëput lidhjet, dhe më thonë, vazhdimisht i kam bajt lidhjet, qoftë personale, qoftë institucionale, s'ka vit që nuk shkojnë 2-3 herën në Kroaci, zakonisht në Zagreb, por edhe në Pula dhe në Split. Këto e ndë me thonë, kjo është relacioni. Kam shumë miq atje, kam shumë përshtypjet mira, të ke fundit librin që më kanë botu vjetë në gjuhën Kroatia, qeveria e Kroacis, ja kënë kushtu pikrisht, nëse mundet kamera mi fokusu. Besaj po. Do me thonë, ja kënë kushtu profesorve, mizve të doshur Kroacis dhe qytetit e Zagrebit, ku i kom kalu vitet ma të bukur atë jetë të sime. Natyrisht, dhja që jetë atë studentore dhe vitet studentore në ma të bukura. Por, natyrisht, kom vazhdu me lidhje, nuk i kom shkëput. Kom ende atje profesora, fatkesisht vetëm një është akoma gjallë, dhe kolegë të mirë, miqë, dashamirë e kështu me radhë. Më thonë, ata vazhdimisht të mëftojnë, shkoj edhe po ftu, po natyrisht mëftojnë në evenimente kulturore si që është ky që ishte para javën e kaluar në Zagreb, dhe natyrisht, deri sa ka mundësi, nuk do t'ish shkëpus lidhet me Kroaci. Shumë e mirë kjo, sidomos kur vije fjala edhe të organizimi konferencave ndërkombëtare që mbledhin profesionistë nga vendet të ndryshme, si kur ishte kjo fundit në Zagreb, organizuar nga Universiteti Ferrara Italisë dhe Universiteti Zagrebit. Ishit i vetmi kosovar apo shqiptar? Aty isha i vetmi shqiptar. Me Universitetin e Ferraras kemi vu bashkëpunim para 4 vitesh, dhe me thonë isha në një kongres po ashtu ndërkombëtar në Ferrara në vitin 2013 në falni, dhe natyresht me kontakte atje, cilat i kemi vazhdu dhe ma vonë, dhe me thonë e kemi zgjeru atë bashkëpunim, dhe tash, dhe me thonë, kjo kongres mbaje gjdo 2 vjetë, para 2 vjetë është mbaje të në vjenë, fatkesisht s'ka mujtë me marë pjesë, si vjetë në Zagreb më kam ftu dhe më shku me knatësi, ka marë pjesë si i vetëmi shqiptarë, dhe me thonë i vetëmi pjesëmarës nga truje shqiptarë. Qëfar ishte që ta shqelojmë pak edhe vetë konferencën ndërkombëtare, që mlodhi e thash profesionist nga vendet të ndryshme, qëfar u trajtua më te për në përgjatë këture ditve në Zagreb? Kështu, konferenca i kushtohet pikrisht, se është konferencë ndërkombëtare e arkeologjisë, po vazhdimisht ka temat të ndryshme. Kësaj rolle kemi pas 1900 vjetorin e vdekjes Perandorit Trajan, më thonë, tema kryesore ose tema bosht ka qenë koha e sundimit të Trajanit në provincët Danubiane, pra në ato provincët cilat jonë ose gravitojnë ofër lumit Danub, që ka qenë dhe kam betë natyresht një lumë shumë e rëndësi, natyresht në kohrat antike ka pas rëndësi shumë të madhe, dhe në atë kontekst bën pjesë edhe ishë mbretëria Dardane, cila pas pushtimit Romak, hynë në përbërjen e provincës Mezja, më ndej ma vonë kër Mezja ndahet në vitin 86 të Ereson, në përbërje të provincës e re Mezja Superior, dhe dhe me thonë, ka pas dhe ka material i cili është trajtu në këtë konferencë si lidhën me temen bosht.
Pra, Dardania është pjesë edhe geografike, edhe politike, ka qenë, në vërtet në kohën romake, e provinceve danubiane. Thash aty është Iliriku, Panonia, Dakia, Trakia, pas pushtimit të të cilve romakët kanë kriju provinca të reja, po si do qoftë e shpjegova që Dardania ka bë pjesë në provincen së fundmi, në provincen Mezja Superior. Kështu që, dhe me thonë, e ka pas vendin edhe në këtë konferencë. Që ishte arsyeja e vetme apo kryesore pse folët për Dardaninë konkretisht sikur titullohej tema Kosova sotme në shekullin e dytë të erës sonë? Jo, do me thonë, këmë pas shumë arsye pse këmë zjedhë vetëm Kosovën, po Dardaninë naturisht që po, koha, pra është shekulli i dytë i epokës ose i erës sonë, është shumë interesante, me qenë se shekulli i parë ka qenë shekull i luftrave, shumë të përgjakshme, i pushtimit Dardanis, pra nuk ka qenë një histori për të përmendur, shekulli i dytë ndërka që është një shekull i stabilizimit, i përparimit, dhe shekulli i tretë është prapë fillojnë krizat në kuadrët për andurisë romake, kështu në këtë kontekst edhe në kuadrët të provincave danubiane. Pra, shekulli dytë ka qenë një tem ideale, me qenë se është një periull për mi 100 vjetë, kështu, po për mi 100 vjetë se shkon pak për para dhe pak pas shekulli dytë, e cila ka qenë, dhe me thonë, e cila është karakterizu me prosperitet dhe me progres në të gjitha fushat. Në këtë kohë, pra në kohën e, në këtë kohë, pra gjatë shekulli dytë, kanë sundu perandorët, cilësohen si perandorë më të mirë të perandorisë romake. Pra kjo ishte Trajani, ishte pastaj Hadriani, pastaj Antonin Piu dhe Mark Aureli, cili njifet edhe si filozof edhe në shumë fusha pas që ka qenë perandorë. Pra kjo ishte një prej aty në arsye pse zgjolla. Pse ka marrë vetëm Kosovën, dhe me thonë Kosova ka qenë pjesë ose bërthom e Dardanis ose mretris Dardane. Kështu që ty marë parasysh edhe që ka pas pjesëmarrës nga Serbia, nuk kom dasht fort me hapë rrugë për polemikat ma dhe pse ka pas, po dhe me thonë jam përmbajt ati limitit kronologjik dhe geografik të Kosovës së sotme dhe naturisht ka mjaft material. Në këtë kohë, pra në shekullin e dytë, Kosova e sotme i ka pas disa qendrat ma si Ulpiana, municipiumi Dardanoru, municipiumi Tepeja, municipiumi Afër Dresniku dhe kështu me rollë, cilat kanë qenë qytete, si vetmanime kanë egzistu edhe në kohë në para romake, pra gjatë mretrisë Dardane, por në këtë periull i kanë arrit nivellin ose statusin e municipiumit romak, pra qyteteve të ndërtuara si pas kanuneve, si pas regullave romake. Qartë, profesor, t'i këthemi asaj që e përmende pak më herët, profesionistët nga vendet ndryshme që ishin në këtë konferencë. Regjia mund të ndihmoj me fotografit për ilustrim 14 deri në 19, do doja që të flasim për ta personalitete, për ta vënë pa rëndësinë e një konference të tillë në të cilën mirë që patëm një njeri tonin. Natyrisht, po thon fjalën e vet nga vet vendi. Po që është ndiz edhe emri i Kosovës, që natyrisht nuk ka qenë vetëm jo nuk ka qenë, po gjithmonë këto tubime shkencore, po edhe shkencore e kanë edhe një dozë të diplomacisë kulturore dhe natyrisht edhe këtu ka qenë prezente. Këtu është profesori Joan Piso, një epigrafist shumë i madh, ekspert në fushën e epigrafisë nga Rumania. Këtu është profesori Radu Erdevan, është numizmat, po ashtu nga Rumania, po është shumë i njohur në tërë botën, ekspert i numizmatikës, pra i studimit monedave djetra. Këta i këmë njoftë edhe maherët. Këtu është ekipi, dhe me thonë, italian i organizatorve. Majtas është profesori Zerbini, dhe me thonë nga ana ime e djathë atje në fotografi, nga ti është asistentja e ti Silvia Ripa, në vërtet nga ana ime e majtër Silvia Ripa, ishte një, nuk e di që është Maria Posjadi. Këtu është një eksperte e epigrafis e re, po shumë e zoja, nga Slovenia, Anja Ragulic, me cilin e kemi një projekt përbashkët në Akademinë e Shkencave të Slovenisë.
Këtu është një profesoresh nga Zagrebi, nga Universiteti i Zagrebit, Eva Katarina Glazer, e cila vjet me rastin e promovimit të librit tim në gjuhën kroate ka marrë pjesë dhe ishte njëra nga folësit. Pikërisht ju e thatë profesor se është rëndësishme të ketë profesionisti takimet me kolegë edhe nga regioni edhe nga Evropa për ta prezantuar vendin. Ne e dim se Serbia konkretisht çfarë fushatash bën duke realizuar edhe dokumentare edhe filma duke munduar të prezantoj diçka që ose është shtrëmbruar ose nuk është fare vërtet. Këta profesionist ishin rumun e të tjerë. Çfarë qasjesh kanë ndaj nesh? Ka pas, është mirë të cekin se ofër profesionist nga ofër 20 vende kanë qenë, në thëmë ka pas nga rajoni, nga Serbia, Kroacia, Slovenia, mandin nga Italia, Austria, Hungaria, Bulgaria, Čekia, Slovakia, Polonia, kështu me rallë, Gjermania, mandej jashtë Evropës, këtu pishti edhe Britaninë, me qenë se është edhe ishull, edhe tash e kalçu Bashkësinë Evropiane, dhe nga Amerika. Ka pas kryesisht, do me thonë, qasje pozitive, pas në një moment, pas që e kom prezentu në komitetin time, sërbët pak kanë reagu, dhe sërbët e kanë një, si me thonë, një praktikë, ata nuk vinë kur një, po vinë, në numër më të madhë. Kësaj herë kanë qenë 5 dhe kanë reagu lidhur me disa gjonat me cilat nuk ju kanë përqy, ku e zëmë une e ceku në fillim të komitetit time që autor të antik e përmendin Dardanin shekullin e 4, që është e vërtet. Mirë po, një varë, një zbulim i varit në banjë të PS, quhet varë princor, e dëshmon një eksistens një shoqëris në nivel shumë të ngritur, shushris Dardane, e cilë e ka posë princër dhe ai varë që se kemi fotografin këtu, në fakt e kemi ilustruar herën e kaluar, kërë e patë mashkullit. Në të varë, jënë gjithë, dhe me thonë, në varën e mashkullit, që është varë dopio, i mashkullit dhe i femrës, i një qifti, në varën e mashkullit, jënë gjithë pajisje luftarake, me metalet qmuara dhe të dekoruara, ndërkaq në pjesën e femrore, jënë gjithë stoli nga metalet e qmushme. Dhe ato e kam pranu edhe historiografia sërbe që është fjalla për një varë princor. Bile një autor i Beogradit Palavestra e fut në librin e vetë me titull Kneževski grobovi në Balkan, në sërnjë Balkanu, dhe me thonë varët princor në Balkanin qendror. Kështu që atyre nuk i shkoj ke fort përshtoti me thonë që Dardania ose Mretria Dardane ka egzistu disa shekuj ma herët se që e përmendin autorët antik, edhe normal, natyresht që autorët antik e përmendin në atë moment kër vinë kontakt drejt për drejt, në këtë rast kër kanë arë në kontakt me Romak ose me Macedon, kër njën zhvillu luftat e përgjakshme, atër i përmendin. Mirë po, para saj ka pas, sigurisht të 2 ose 3 shekuj maherët, ka pas një organizim shtetëror në Dardani, e cila natyresht nuk ka qenë atë nivel si shtetet i lire në shtetet tjera i lire në Balkan, në Ilirik, mirë po, me gjithat ka qenë në nivel të konsiderueshëm. Ka pasu shtrit vetën, thuet në një rast mbreti Dardan i ofron ndihëm fqive të vetë, me, dhe me thonë, ndihëm ushtarokë, me 20.000 ushtarë. 20.000 ushtarë edhe sot e kësaj ditë e në shumë, dhe me thonë është një fërë. Pastaj kanë emitu monedat veta, prej ari argenti e kështu me rallë, dhe me thonë, ka egzistu, që shtetit këto i ka, dhe me thonë, nëse ka gjuhën, teritorin, ushtrin, sistemin monetar, atëre i ka ato predispozitat për shtetë. Natyresht në atë kohë ka pas shumë pak, o deshtë ma pak predispozita, jo se tërës ka pas kushtetut e tjera e tjera, po me gjithat. Natyresht duke na ilustruar regjia dhe me disa të tjera materiale, 21-27 në fotografi, që ndoshta për dhere sa ndjekim ato dhe mund të flisnim. Këtu jemi në Muzeon Arkeologik që kjo është një pjesë e ekipit sërbë me cilët kem pas po, me cilët kem pas polemika, po me gjithat nga ma vonë kem pi kafe, do me thonë si kretë botën demokratikë, kretë kulturuar, po apon dhe një të keqë dhe të ke fundit nuk i kemi kapë së potat, po veç kemi pas diskutime me ato që aty nësë ju ka pëlqy, e tjertë jënë pajtu, të ka pas, do me thonë, intervenime dhe nga ona e
kolegëve nga Rumania, nga Italia, që i kam përkrah ato dëshmi që i kam shpalosun. Këtu është prap, dhe me thonë, ambienti i muzeut arkeologjik. Deshta diçka me tregu, tash të shofim regjia apo na tregon që të fotografit, kam hasë atje në disa gjona shumë interesante sa i përket një zbulimit këtu në afërsi tonën, për të cilën kemi bisedu ma herët dhe besoj që një ditë takon. Është ekspozuar atje? Jo, nuk është ekspozuar, diçka ngjashme që ka bëj me to, që kjo është një helmet i lire tipike. Kjo është një helmet i lire tipike, dhe me thonë kjo është gjithë në teritorin Kroat, dihet që në teritorin e Kroatisë sot me kanë jetu shumë fise i lire. Dhe kroatët e theksojnë këtë bukur shpesh? Një pjesë e modhe, po, natyrisht gjithmonë ka asi ekstremista, e dim që edhe të ne ka divergenca. Një pjesë e modhe, po, e theksojnë atë preordin e tyre dhe kanë simpati edhe ndaj i lirve dhe ndaj neve si pasasht i lirve. Mirë, po, gjithmonë ka është it's free country, edhe Kroacia dhe Kosova, ka mundësimi shprej mendimet e veta dhe këndër të apse jo. Po këtu është, dhe me thonë, një helmet shumë mire rujtun, tipike i lire, dhe me thonë, kësi helmet e rëgjetë edhe në banjë të pesë, në gjetë në teritorë të Kosovës, fatkesisht për disa këmë dëgju që në Shqipë, i kanë gjetë edhe i kanë qunë në Austria ose në Zvicër, që është një krim, është një kulturocid, po që e kemi mentalitetin asisoj nëse mund e me fitu diçka. Kjo është e që deshte me thonë, kjo është një diplom, po diplom ushtarake komplete, për dalin nga një tjetër që e kemi përmend dhe besoj që dhe ta përmendin së shpejti në emision, e cilë është e fragmentuar. Këtu përmendin disa ushtar i lirë në, dhe me thonë, cilët i kanë qenë të demobilizuar ose të pensionuar dhe me rastin e pensionimit i është dhënë diploma me të drejta qytetare romake. Më thonë ata është deshtë, s'paku në dy shekujt e parë të epokës sonë, është deshtë të shërbejnë, këtu e ndarë një pak ju lutën rëgje, është deshtë të shërbejnë në shtri për të fituar të drejta të plota romake. E kemi diskutuar rastin e Istogut që u gjetë. Po. Dhe me thonë, këtu e kemi një simbol, një signa, ose signum njës të legjioneve romake, në të cilat kanë shërbi edhe djemët me preardhje i lire, dhe është një shqipon, pra është akvila, dhe me qenë se ne jemi të lidhën emocionalisht me Shqiponia, bona një fotografi kështu, do me thonë, Shqiponia nuk është zbulimi shqiptarve, është përdorë shumë ma heret, edhe në troje të ndryshme, me gjithat, ne e kemi, të shpëguzoj me thonë, akcidentalisht në flamur, me qenë se dihet që edhe Amerika e ka Shqiponien simbol akcidentalisht. Ka qenë, e dini, besoj, shumica e dini të shikuze, ka qenë një diskutimi malë një fushat, atë bohet Qurani, ose Bibani, a Shqiponia dhe ka fitu Shqiponia. Për ndryshe e këshim pas simbol të Amerikës, Bibani. Do t'ishtë interesantët, a i të ishte. Ndodhin kësi gjara, dhe më thonë, edhe shkurtimisht, dhe tëmë, kur ka qenë në fillim të shekullit 4-të, të ERSO, ka qenë lufta për primat, të religionit, për religion zyrtar në perandurin romake, akcidentalisht ka fitu krishterimi, që ka qenë, i ka pas për kundështar mitraizmin, dhe falë faktit, vetëm falë faktit që nona e Konstantinit ka qenë krishtere, ka fitu krishterimi, se Konstantini se ka pranuat fe, mirë po për hirtë nones e ka shpalë si fe zyrtare. Në gjatë historisë ndodhën kësi gjona akcidentalisht, ndërshëta ndore thonë atjera këshin me ndonë ndryshe, ndërshëta sot këshin me qenë pjesa që një pjesë e modhe botës mitraist e jo krishter, po që historia ka doshtë ose që i moment e ka përcaktu që krishterimi të fiton dhe të bëhet fe zyrtare. Edhe të në rrjedhe mase gjërat, si kurse i dim për qatë historisë. E përmendu shumë mirë këtë lidhjen edhe të i lirëve dhe pasarëzve të tyre pa marë parasyrë se si qupën sot. A Kroat, a Shqiptarët, disa të tjertë, edhe Boshnjak, pas taj analizat genetike i dim se si kanë dalë ato që janë prezentuar para disa vjetësh. Pikërisht rrëth këti regioni, rrëth Danubit, përfshin edhe hapsirat tona në antik, kanë folje dhe profesionistë të tjertë, 58 komtesa postuajës, qëfar u prek, ndoshta
me disa fjalë për te këtyre që vetë se i përmendëm shkurtimisht. Unë thash që domethënë tema bosht, gjithmonë ka temë bosht dhe shkojnë do tjera që janë ofër ose ndoshta edhe nuk janë ofër, se gjithmonë gjendet mënyra që dikush të inkorporohet me do tema interesante që s'kan bëjnë me temën bosht. Tema bosht ka qenë domethënë periudha e sundimit të Trajanit, i cili thash njihet si një ndër perandorët më të mirë, më të mirë në kuptimin më progresiv etj., jo më të bukur të perandorisë romake. Por ka pas, domethënë edhe tema tjera dhe në këtë kontekst janë trajtuar çështje të ndryshme nga domethënë nga territoret e Dardanisë, nga territori i Panonisë, i Dakisë, i Trakisë e kështu me radhë. Dhe teksti i veçantë ka pas domethënë fushata e Trajanit në kalimin e Danubit, pra dhe në pushtimin e provincave përtejse më vonë ka qenë Dakia, Romania e sot, me kështu me rrallë. E vetëmja kumtes, e cila ka qenë e para ofërt, ose është ndërlidhë me kumtesin time, ka qenë e kolegut Farre nga Ferrara, pra edhe është nga Universiteti i Ferrarës, një djalë është i ri, i cili ka pas për temë urbanizimin e Balkanit, ose të regionit Balkanit, në kohën e Trajanit. Pra dhe thash, ndërlidhe me qenë se Ulpiana dhe municipiumi Dardanorum në atë kohë kanë pësu një hovë të zhvillimit. Ulpiana është ngritë në kohën e Trajanit në municipium Romak, ndërkaq si pas gjitha gjasëve, municipiumi Dardanorum është ngrit në nivel të municipiumit Romak në kohën e Hadrianit, pasartë si të ti, po gjithmonë në gjatë shekullit të dytë. Pro këto ishin tema, ka pas shumë aspektet në ndryshme, fushat në ndryshme, numizmatik, epigrafi, etjera, mirë po gjithmonë, dhe me thonë, gjana treja, gjana interesante dhe diskutime shumë interesante, se pas kumtesis, si ne kemi pas 20 minuta, ka pas edhe kohë për diskutime. Thash ma herët që lidhën me kumtesin ti, me sërë pak nuk s'po du me thonë që protestuan, po e tregu një farë interesimi, thanë që nuk kanë qasje fort në Kosovë dhe nuk ju pëlqeu fakti që e përmendone që mbretëria Dardane ka egzistu ma herët, dhe një gjatë jetër se e përmendi prap një revolt të organizuar gjatë shekullit të dytë kundër romanizimit, e cila është quajt devizja e latronve të Dardanisë dhe lidhur me ta edhe të Dalmacisë. Ata gjithmonë, jo vetëm tash, po gjithmonë mundohen mi paraqit latronë si Cuba, jo si një devizit e organizuar e kundështimit ose rezistencës të armatosur kundër Romakve. Mirë po, deshti zoti që gjithmonë ka ekspertë që të jenë marë, po sme e jenë marë, ose s'paku ka një huri, edhe din që ka në latronë, kështu që nuk patën sukses sërpt me thonë, mirëzu atë teori ose si me thonë, atë pohim timin. Për dresa flasim vazhdim, regjiat në ilustrojnë nëse ka mundësi 28-30, ndoshta dhe për te 30-qit fotot. Profesor, ne mund t'i marim me mend benefitet e një konferenset të kësaj natyre, ndërkomtare, por ndryshet do t'a shpjegonit ju se qëfar benefitet shka. Kështu, konferenset të këtila jënë për neve t'jugut Balkanit bukur trolla dhe bukur të pa arreqme, po thëmë të pa arreqme në kuptimin e shumë elementeve. Ma herë diskutu më para emisionit që kemi probleme mas pari të asigurojmë vizën, ma ndetë të asigurojmë... Të ta përmendim edhe në emision. Do me thonë, po kur të arrinë atje njëriu, atëre ka benefite. Benefitet jënë të shumë lojshme. Do me thonë, mas pari është takimi me kolegë me cilët njifemi, ose e minjohtë ma heret, këmbimi i përvojave, i rezultate dhe treja me kolegë nga viset e ndryshme, nga vendet e ndryshme që vinë për herët parë, ose ndashtas kemi pas rast mu taku, dhe kriimi i shtigjeve dhe i urave të bashkëpunimit, qoftë individual, qoftë institucional. Shumë shpesh këto mbarojnë, do me thonë, kriimi i urave ose i shtigjeve i bashkëpunimit, mbarojnë në nivel individual. Me qenë se... Unë kër shkoj atje, unë e përfaqësues i Kosovës, mas pari punëtor shkencor i Institutit Albanologjik, mande i dërguar i qenë këtë rast i Ministrisë Kulturës, dhe përfaqësues i Kosovës, me qenë se mund të thuet në një farë mënyre edhe i mbarë shqiptarisë, me qenë se këmë qenë i vetëmi. Mirë po, ka qenë mirë në të ardhmen,
që ti ipet pak më tepër, ti kushtohet më tepër rëndësi këtyre takimeve dhe eventualisht të organizohet edhe pse jo edhe në Kosovë, se tek e fundit nuk jemi na fundi i botës, nuk jemi Afganistan, kemi mundësi të organizojmë edhe materiale, edhe profesionale e kështu me radhë. Do të thonë benefitet janë këto, mungon për kraja institucionale. Nuk e di kur e kemi plan mi përmend ato aventurat e mia ose ato katrahurat që shkombri deri në Zagreb kësaj here, që besa edhe herave tjera. Profesor, jemi afër mbledhjes së dy qeverive, sikur kanë lajmëruar, e po bëhen mjaft marrëveshje, po ndoshta, le ta përdorim këtë shprehje popullore, helbete, nuk i dihet edhe dëgjojnë edhe trajtojnë. I vetmi shqiptar që shkon në një konferencë flitet për pjesën antike e bukur e ndjeshme, kam përshtypjen unë kjo pjesë e historisë, i përmendë serbët që shkojnë ekip, ne edhe ai që na shkon nuk e përkrahim sa duhet. Sa di unë një mbështetje krejt vogël e ke pas, sidoqoftë si do të duhej të bëheshin këto punë? Unë mendoj a do të duhej edhe institucionet marrën seriozisht, hajde lere fare rastin tuaj, po në të ardhmen, si t'ja bëjmë, si kjo shkoj. Nuk po flasim për raste individuale, po flasim kështu në parimisht. Unë mendoj që, s'poj përmendin do kohra ma të hershme, ka qenë situata në shkencë shumë e mirë dhe kemë pas mundësi shumë ma të mira dhe kemë pas liri të ke fundit ma shumë në shkuarje, s'kemë pas nevoj për viza e tjera e tjera. Dhe me thonë, mas pari kemi problem vizat, që natyrisht nuk kryet aj problem mrenda natës, po problemi cilin mund dhe mi kry, është përkrahja institucionale, qoftë materiale, qoftë si dhe qoftë. Përmendim rastin e sërbëve, po nuk jonë vetëm ata, po në këtë rastë, të shkojnë, dhe me thonë, ekip, dhe se cili për tjene i ka detyrat e veta. Jonë të pajisën me gjdo gjo, i kanë gjithat sigurume dhe ata, dhe me thonë, shkojnë vetëm i kryu atë misionin e vetë. Ndërka që ne, që më s'flasë për rastin tim, duhet të asigurojmë... Dhe përmendet si shambu, diriqë që... Të asigurojmë një bilet të aeroplanit që është, dhe me thonë, kulmi i asaj që institucionet ofrojnë, ma te për nuk ofrojnë, ma dje, më s'ta përmendi një ministri ku kom aplikum, kanë thonë që duhet pos raportit, që akumbo atje, FTS-es, zyrtare, tjere, tjere, thonë mi marë edhe një vërtetim, që kom qëndru kaqë ditë edhe organizatori me marë në nëshkru që i gjdo ditë kom qenë prezent atje. Më mdoket pak që sharake, më s'me thonë tragike. Njërë ju shkon e dëshmon pjesmarin e vetë me program, me FTS, me viz, me dëshmi hyrje daljes në atë vend, edhe mdoke që është që sharake edhe tragike që të lypet edhe një dëshmi që këndajt atje tonë kohen edhe ajë duhet organizatori me ta nëshkrua gjo. Mi përngjan pak shkollës fillore kur i qojmë të mitë në shkollë edhe lypim për mësusit dëshmi që nuk ka ikë të miu prej orës. Mësme qenë tragike... Do një bashkëpunim në të ardhëm në mes dy qeverive, me qënë se po bëhen marrëveshje, të mos futemi për diskutua apo zbatohen ajo ato, por si të qoftë pasëm të pakten marrëveshje të kemi, do t'ishte mirë, nuk e di nëse mes dy Kosovës e Shqipëris. Nuk di nëse ka në këtë fush, po... Unë e ma kisha pas dëshirë me pas marrëveshje mes qeverisë kroate e kosovare ose italiane e kosovare. Nuk e di tash sa mundet qeveria shqiptare me ndimunat në të aspekt, me qenë se arkeologët e tyre ose shkenstarët e fushave tjera nuk marim pjesë në edhe pse i kanë mundësit të shfrytëzojnë mjetet materiale, s'ka nevoj për viza e kështu me radhë, thonë ato probleme që i kemi ne nuk shkojnë. Nëse nuk shkojnë ata, atëherë qysh na përkrojnë ata neve që jemi jashtë shtetit ose jashtë shtetit amë. Me gjithat jemi pjesë e tyre. Profesor, janë minutat shkurta për të pasuruar akoma më te për qëfar keni kaluar atje për jetime naturisht dhe prezentime shkencore, po besoj që do të kemi mundësi të diskutojmë një herë tjetër. Faleminderit për sot, kërkim falje edhe për ata që ndoshta pritën pak më te për por minutat shpesher të kufizohen. Deshtave që dhe një kuadrë shumë shkurt, në kuadrë të këti bashkëpunimit edhe benefiteve, që në Zagreb
Më thonë kolegu nga Rumania, i cili është drejtor i një muzeut rajonal në Karanshevesh, i cili e boton këtë revist shumë prestigjioze arkeologike, ma sodhi dhe më thonë numrin ose vëdhimin materi të kësaj reviste ku e kam punimin që dhe ne kam dërgu vitin e kaluar për botim dhe që më bo qefi që me këtë rast po që mora pjesë në një kongres ka që madhështor, dhe më thonë më erdi edhe vëdhimi i ri i kësaj reviste. Kemi edhe dopami atje... Po shojmë të konferences atje, ku ju odhoqet njërin nga sesionet, mos gaboqet. Po, posë, dhe me thëmë, posë që e kam prezentu kumëtjesën time, këm posë rastin edhe nderin që ta ullheqin një pjesë të një sesion të këti tubimi shkencorë. I patëm aty edhe një dy fotografi, dhe me thënë edhe unë si çdo qytetar leal i Kosovës. Te ambasada. Kam shku po me vizitu ambasadën e Kosovës dhe natyrisht shumë shkurt se s'kisha nevoj asë një send, po thjesht një vizit kurtoazie dhe në fund vetëm një fjali për fotografinë 33 nëse ka mundësi. Fotoja 33 regjia nëse mundeni? Këtu jam me një kroat i cili ka lindë dhe është rritur në pej. Këta ma keni përmendur që e fletë Shqipën shumë mirë. E fletë jo shumë mirë, po shkilqyshëm, edhe pse ka dalë nga peja para 23-4 viteve, është Ivica Dubravčić. Familia e ti kanë jetu në pej, dhe më thëmë baba e vetë ka qenë veterinari i parë, mas luftës 2 dotrore i dërguar nga Kroacia, në atë kohë s'ka pas veterinari shqiptar. Ky dhe dy motrat e veta kanë lindë në pej dhe janë arsimu në pej. Kanë su Shqipën, perfekt, nësë mi ditë kush janë, nuk mundet njëri ju mi dalu, edhe pse jetojnë tashë mbi 20 vjetë në Zapreshejqa ofër Zagrebit, dhe unë e thëmë gjithmonë që shtëpia e tyre është ambasad e Kosovës në Zapreshejqë. I kanë rujtë gjitha traditat shqiptare, posaqërisht pejone, dhe janë miqë të gjithë atyre që shkojnë Kroaci në Zagreb, më thonë, qovë i njofin ose nuk i njofin personalisht, gjithmonë dera e shtepis tyre është e hapur. Më deshtë mi përmenë se më të vërtet kam bo punë të modhe dhe bojnë. Një gjatë të nxeshme e kumë hasë edhe në Romë të piktori Mikel Gjokaj, cili ka shku në vitin 75, i ka rujtë traditat shqiptare më mirë se të ne këtu në Kosovë. Kjo është e mira. Ata që shënë shqiptarë t'i bësh miqë dhe të të prezentojnë e të të ndimojnë në kulturën tënde këtë popull që kam mjafti i sëri për të përmendur. Profesor, shumë faleminderit edhe. Faleminderit për juve, për ftesën, ishte knaqësi si gjithmonë. Knaqësi është gjithmonë për mua. Sidomos, natyrisht, me qenë se kam një interes për këtë fushë dhe me profesorin Ferri është shumë knaqësi të bisedohet edhe në studio për pos diskutimeve që mund kemi ndonjëherë privatisht për tema nga më të ndryshmet. Vazhdoni të jeni miq të nderuar në këtë magazin pas ditës, pas marketingut që shprehim falënderime për ata që investojnë në ne, do të cilësojmë materiale të ndryshme.